Spartak ngjela, Amerika po përgatitet për krijimin e shtetit të tretë shqiptar. Avokati i njohur Spartak Ngjela, i ftuar në 360 gradë në Ora News, thotë se Amerika po përgatitet për krijimin e shtetit të tretë shqiptar. Ngjela: ka një shtet shqiptar të dytë në Ballkan, Kosova. Kemi një shtet të tretë që po përgatitet të jetë shqiptar, Maqedonia, që nuk e kemi përgatitur ne. Ka ardhur dhe i ka thyer hundët Brian Yee. Kemi dhe një lëvizje anësore të parëndësishme që tregojnë për një vizion të ri amerikan për Ballkanin Perëndimor. Flitet që është interes primar i Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Politika është interes. For a distant star, don't stop now. Isn't it strange to have a safe at home? To the counting days until the second call. If you're gonna make a change, you have to let me know. Turn this shit around, just out of top of the nose. Cause all you need to do.